A e dini se dita e vetme që në Tiranë nuk ka trafik nuk është as dita pa biçikleta e as ndonjë ditë tjetër, është pikërisht dita ose datat në të cilat administrata shtetërore është pushim dhe kështu ne zbulojmë arsyen e vërtetë të trafikut në Tiranë, që janë punonjësit e administratës shtetërore. Unë propozoj që t'i lëmë gjithë vitin pushim si kjo dita e sotme. A e dini se dita e vetme që në Tiranë nuk ka trafik nuk është as dita pa biçikleta e as ndonjë ditë tjetër, është pikërisht dita ose datat në të cilat administrata shtetërore është pushim dhe kështu ne zbulojmë arsyen e vërtetë të trafikut në Tiranë, që janë punonjësit e administratës shtetërore. Unë propozoj që t'i lëmë gjithë vitin pushim si kjo dita e sotme. A e dini se dita e vetme që në Tiranë nuk ka trafik nuk është as dita pa biçikleta e as ndonjë ditë tjetër, është pikërisht dita ose datat në të cilat administrata shtetërore është pushim dhe kështu ne zbulojmë arsyen e vërtetë të trafikut në Tiranë, që janë punonjësit e administratës shtetërore. Unë propozoj që t'i lëmë gjithë vitin pushim si kjo dita e sotme. A e dini se dita e vetme që në Tiranë nuk ka trafik nuk është as dita pa biçikleta e as ndonjë ditë tjetër, është pikërisht dita ose datat në të cilat administrata shtetërore është pushim dhe kështu ne zbulojmë arsyen e vërtetë të trafikut në Tiranë, që janë punonjësit e administratës shtetërore. Unë propozoj që t'i lëmë gjithë vitin pushim si kjo dita e sotme.